Hapet gara për frekuencat 5G ose internetit me shpejtësi të lartë në Shqipëri. Autoriteti i komunikimeve elektronike ka hapur procedurën për dhënien në përdorim të frekuencave në brezin 3400 deri në 3800 MHz, ndërkohë që afati për të pritur ofertat nga subjekte të ndryshme është vendosur 17 tetori vitit 2024. Në po të njëjtën datë është parashikuar edhe hapja e ofertave, ndërsa shfrytëzimi frekuencave parashikohet që të nisë brenda 6 muajve nga shpallja e fituesit. Kritere kryesore në përzgjedhjen e operatorëve do të jetë çmimi i ofruar, por edhe mbulimi me sinjal që do të sigurohet. Sipas dokumentit të tenderit, kërkohet një mbulim prej 55% e popullsisë me shërbime 5G brenda vitit 2027 dhe 85% e popullsisë brenda vitit 2030. Po ashtu në dokumenta është saktësuar se subjekti duhet të ofrojë mbulim me shërbime 5G deri në fund të vitit 2025 në portet e vendit, aeroporte si dhe në qendrat spitalore. Afati për shtrirjen e shërbimeve 5G në të gjitha qytetet e Shqipërisë është përcaktuar që të jetë viti 2028. Vlera minimale e pranueshme për ofruesit për dhënien e një autorizimi për përdorimin e frekuencave do të jetë jo më pak se 3.6 milion euro për një të drejtë përdorimi dhe jo më pak se 1.8 milion euro për një të drejtë përdorimi për blok me 40 MHz. Rrjetet 5G të internetit pritet që të ndikojnë në zgjerimin e shërbimeve, sidomos për bizneset.